Komiteti ekspertëve ka vendosur që të merren masa shtesë për të parandaluar përhapjen e COVID-19 në mbledhjen e fundit të Komitetit Teknik të Ekspertëve, pasi ka analizuar situatën dhe rrisjet e surinë epidemisë në vend dhe përgjigjen e qytetarëve ndaj masave të ndërmarra, ka marrë disa vendime. Në një deklaratë për mediat, Komiteti Teknik I Ekspertëve ka kërkuar masa shtesë në luftën kundër COVID-19. Sipas drejtoreshës së ISHIP, Albana Fiqo ndalohet grumbullimi I më shumë se 10 personave në ambiente të hapura dhe të mbyllura. Masa të tjera janë edhe ndalimet e festave familjare apo e ceremonive mortore. Gjithashtu ndalohen dhe tubimet partijake apo të çdo lloji tjetër. Ashtu siç kemi bërë me dije çdo ditë në raportimin ditor. Situata mbetet e kontrolluar. Por në një nivel risku të shtuar për arsye të rritjes së rasteve pozitive ditore, shprehur qartë me një rritje të incidentës 14 ditore, 243 raste për 100.000 banorë. Numri total I rasteve aktive ka psuar rritje në 504 për 100.000 banorë. Numri pacientëve në spitale ka psuar rritje krahasuar me një javë më parë. Në të tre spitalet COVID-i janë shtruar 406 pacient dhe kemi rreth 20-25% kapaciteteve ende të lira. Terapitë intensive ka një numër të qëndrueshëm të pacientve në kujdes intensiv. Përqindja e humbjes jetëve në raport me numrin e të prekurve është 2.2%. Pas masave me intensitet të moderuar, me kufizimin e lëvizjes pas orës 22, dhe kufizimit të aktiviteteve të bareve dhe restoranteve pas kësaj ore, nisur nga vlerësimin e dinamik I situatës, Komiteti Teknik I Ekspertëve ka vlerësuar se është e nevojshme të ketë masa shtesë të intensitetit mesatar për të frenuar përhapjen e infeksionit. Të ndalojnë grumullimet me më shumë se 10 persona në vendet të hapura dhe të mbyllura. Të ndalohen mbledhjet partijake dhe tubimet. Të ndalohen konferencat, ceremonitë e festave, ato martesore dhe organizimet për te atyre familjare të ceremonive mortore deri në një urdhër të dytë. Drejtoresha ISHP shtoi se mbyllja totale e vendit është opsioni I fundit nga skenarët që kanë në tryezë Komiteti Teknik I Ekspertëve.